O, që çfarë kërresh tu? Përshëndetje domnule, unë jam Mesi, jam këtu me kanë dhe me ndritin, mund të më përshëndet, përshëndeteni. Përshëndetje. Jo, jo, po këta që po na kthyen me na përshëndet neve. Jera të lutet këtë mod 3 shumë interesant. Duhet më shumë në bat. Ma shpejt ma kthejve, bas mor bur. Unë të mendu se për të mja fut atina për para. Ma qa u bomba re? Qa u bo kështu? Me shka bomba? A dyve na ki hek për njera? A na ka... Qa shpejt i eci atin? Po tash në zeni për bur se që... Ha! Kaloni tash! A u tut! U tut e lu kthuje! A fitaj qa i pari. Kurqini fitaj. Po, a? Fitaj, fitaj. Bravo, bravo, shumë shpejt jo ktheva, a? E ndriti të në. Stokera më të mire, gano? Po ma stabile, ko kanë. E, ale, për shetë, s'kanë të këshia. Po, për shetë mire, po ota kanë. Qa, shtu më shtyni? Ha, tonë u këthy. Mere motorin. Jepi tash! Që që? Për qka e mora motorin? Mo! Kam bonin bre. Kthalo, kthalo. Una kthej. Kthalo nga kriera. O kthalo ti? Kthalo nga kriera. A të kthej ty? U dash ka domethën pite mas me çdo fola, vetëm. Kthej nga kriera. Më flera. Ha. Merë motorin. Yes, yes, Sandy. Ku, alo të kërësit diko shë, alo të kërësit diko. Kërësit diko. Kërë po më jashtë. A shu po të thënë këtu në filim? Këthërë nga këri ardhër. O, hajnë. Krejt kontra ko ka e. Krejt kontra ku ka vartë. Unë e jep gaz për pora i shkojke për pas. Unë e djatës a i majtës, bravo. E që ka të mdo kësë pasa me mora s'nja unë. Pse bak? Që hajtë talë që helikopteri që ka bona i me helikopterë që ty mëre? Ah, shkoj kani. Ta rrasha kjepën, ha. Qa ka marrë tash kë? A, preke me këcy, preke me këcy. Tash preke. E qita një e rrëmë mëmë. E, pësëm ka qitë që shtu. Zi. E hongë e furë. U, mo, mëre. Qa ashtu? Mo, mo. A dis në kush? Une tonë dytë. Kemi viktim. O më kërë më kërë më kërë. Se tash këtë. Në pjuv. I thash këtë ja fut. Ja fut i njeri këtë. Që ma të nga më kërë. Me ndriti vite. Që më sëllë me të ndriti. Kontër e në rejko. Më sëllë me mërë diqka. Ha. Miro. Uuu, këtu nga kërësit. Kapju. A që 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 ka bërë? Yes, yes, une. Këtë unë, ika. Ndohet ku mikë. Ajo mikë? E angrëm, e ndretë. Ajo. Ajo mikë? Këllu safër. Oh. Tash kush po fiton prej meje edhe për jendritit. Qësh po në jap kështu një rund mu, një rund këtina, tash kuj ko me marrë. Kapju kani, fitojmë. Bo aki e me kani, në rras kepen, e shkupit. Po ola. Po mo mëre, pëse mëre... Bo aki fitoj une! Bo a ik, ik, fitaj! Fitaj! Fitorja, fitore e sinqert. Një cu një abona, unë abona. Eee, s'ku aty, unë e abona, s'ja abona, unë e fitova.
Kjo është video me e shkurt, gëtoa që e kini po atë dhe i sot, shihim.